Nëse të lëmë fest, gëzimi nuk mungon as një herë të këfëmijet pa për kujdesje prinderore të strehuar në sos shatra të fëmijeve të Kosovës. Bridhe i cile bje në sy posa të shkelesh në hyrje të sos shatrave për stolisur ga duart e fëmijeve për vit të ri. Në sos shat, shënohen të gjitha festat pavarësisht të religionit. Kjo organizat ka qenë ndër të parët të cilet kanë shënuar festa se dita e familjes apo edhe dita e të renjive. Kështu thot për Arbra Shenfo, drejtoresha e programit të sos shatit të fëmijeve në Prishtin, ora bytyqe. Sigurisht që është një e madhe kur ka numër të madhe. Së fundmi për shemull, ne kemi së bashku, e kemi dekoru, apo e kemi zbukuru brevin ton, që e kemi në fshat, është jashtë, është një bredh që kur kam fillu unë me punu, para disa viteve, ka qenë gogja i vogël, ta një vetë se po shkon të urit, edhe zbukurimet edhe ma shumë po vinë në pa. E, për para, e kemi pasi një fest kështu shumë private ta qoj, vetëm ne edhe fëmijet. Po viteve të fundit kemi pa që vetë fëmijet kanë kërku që ti sielin shok të klasës, që ti sielin miqt, edhe e kemi ba si një fest të hapur edhe gjdo vit ne i të gjithë ata të cilët kanë dëshirë je të jenë në festën tonë e zbukurimit të bredhit, që të vinë, ta vendosin një zbukurim në bredh, ta dëshirojnë ndoshta një një dëshirë për fëmijët tonë, për veten e vet, për familjet e tyre po që ta vendosin në bredhin ton, sepse mendojmë që ka një do me tha pak më ndryshe, duke qenë se ne zbashku gjithë e, e dekorojmë. Festimet për festat e fundvitit në sos shat fillojnë herët, dhe se që tatë ora bëtyqe, deturje është një nga muaj që kalon shpejt, pikërisht për shkak të festave. E për momentin, ne i kemi 7 sos familje, ku janë të vendosën 37 fami, duke qenë se se cili e zbukuron bredhin në shtëpinë e tyre edhe e festojnë së bashku me Sosnanën dhe sos sepse është një fest familjare, do me thonë nata viti tri sigurisht që festohet në për shtëpi, po që ne gjatë vitit edhe e fillojmë gogja herët, që shprej djetorit, e fillojmë festimet me aktivitetet të ndryshme. Disa i organizojmë ne, disa i organizojmë vetë fëmijet, e ne jemi tëftuar, kështu që është bashkë është një ndër muajt po them që shkon shumë shpejt edhe e, është gjdo ditë fest. Për të rritur fundet, kryohen kartolina, dizajnit të cilave zgjidhet në bashkëpunje me fëmijet. Fëmijet ne nuk i e, angazhojmë në punë me kartolina, sigurisht që dizajnet i zgjedhin bashkë edhe kemi disa prej fëmive që janë shumë e kanë syri në artistit edhe në ndihmojnë shumë në atë aspekt. Për blerën e tyre ka pasur gjithmonë interesim, të drejtërisha bëtyqe. Interesim ka pas gjithmonë, gjithmonë është mirë të ketë edhe më shumë interesim, ti harojmë këto kartolina digitale, sepse... E thash është shumë ndryshe kur e merr një kartolin, e posaçërisht qërishtë kur uh, ja dhuron dikujt një kartolin me një mesazh personal të ndin, po dhe e din që me atë at kartolin ke kontribu në një mision uh, të shenjtë sotës fshatrave të, të fëmijëve. Ajo thotë se viti 2023 ishte plot sfida për sotës fshatrat në Prishtinë me jetata ajo thot se pavarësish sfidave viti 2023 është përmbyllur me rezultate të mira. ë uh, 2023-a ë uh, është një vit i cili është karakterizuar me sfida të shumta. Duke marr parasysh se ë uh, kriza globale sigurisht që na ka preq edhe ne si organizat, ne jemi një organizatë që toy me donacione. Uh, sigurisht që nga ka prejk shumë, sepse i ka prejk edhe donatorët të cilët uh, ndihmojnë në misionin tonë. Si do qoftë, uh, panvarsisht svidave, uh, ne po e përmbyllim këtë vit me rezultate të mira, rezultate të cilat uh, i kemi planifiku qysh në fillim të vitit uh, që po e lëm pas, edhe uh, mund të them që nështë uh, Pavarësisht sfidave, pavarësisht ndoshta atyre çështjeve të ndryshme që ndodhin gjatë vitit, ne kemi arritur që fëmijët të jenë mirë, të jenë shëndoshë mirë, ë, të jenë të lumtur edhe ato planet të cilat i kemi bërë bashku me fëmijët i ti realizojmë. Sos Shatin, vitin 2023, e kanë karakterizuar aktivitetit të shumëta për të cilave disa kanë qenë të planifikuara e disa jo. Këti viti nuk i kanë munguar asoftimet të cilat fëmijat me zi i prejsin. Uh, po, ne organizojmë aktivitetit të ndryshme me fëmijit, uh, edhe një ndërto sigurisht që është edhe njohja e... Uh, vendi tonë që, se, ka një një histori të mirë edhe të lashtë edhe pse jo të njohin edhe fëmijet. Kemi ba ekskurzionet të ndryshme, vizita në qytetet të ndryshme, e, besa ne gjdo vit e, sigurohemi që fmi ti dërgojmë edhe në pushimet verore. Nuk është e letë të shkosh me 37 fmi në pushime verore, po që ne ja dalim edhe e, qka është më e... e rëndësishme ndoshta karakteristike është që edhe fëmijët me zispresin të shkojnë bashkë. Ne bile ju kemi ofru që të shkojnë familje për familje, sos familje të shkojnë veçmas, po ata kanë kërku që të shkojnë bashkë, sepse në fund fundit janë si një familje. Në fund të vitit kemi organizu edhe pushime dimrore për fëmijët, të cilat i kemi shiju zbashku me ta, Kështu që Me një fjalë mundohemi që edhe fëmijët të jetojnë njëjtën si çdo fëmijë tjetër që jeton me familjet e tyre po themi biologjike dhe ne mundohemi t'ju përmbushim të gjitha ato uh, nevoja, kërkesa që i ka çdo fëmijë, uh, kudo në botë. Ndërkësh për vitin 2024 byty që thotë se sos fshatra do të vazhdojnë misionin e tyre. On uh, jemi në uh, kërkim të më të mirës, në diçka që mund të japi më shumë, mund të ofrojmë më shumë si organizat. Uh, ne do të vazhdojmë të përkrahim fëmijët pa përkujdesje prindrore, t'i ofrojmë sigurinë, dashurin edhe atë që e meritojnë. Do të vazhdojmë të punojmë me familje të cilat ballafaqohen me sfidat e tyre që ata të jenë të gatshëm të kenë një familje stabile dhe të mos vjen deri te shpërbërja e familjes. Do të vazhdojmë të punojmë me të rinjt në fuqizimin e tyre që të jenë të pavarur dhe kontribues të kësaj shoqërie një ndërsynime tona është që të vazhdojmë edhe të punojmë me sistemin e strehimit familjar, që të punojmë në, në fuqizimin sa më të madhë, në ndikimin sa më të madhë të familjeve strehuse që të japin sa më shumë strehim edhe siguri për fëmijet të cilët kanë nevojë, Dhe në fund fundit të sigurohemi që fëmijët pa për kujdesje prindrore dhe ata të cilët janë në rezik t'i kënë të drejtat e tyre dhe t'i din të drejtat e tyre gjithë gjith në Kosovë. Për fund, ajo ka një mesaj në emër të sos fshatrave për të gjithë qytetarët. Në emër të gjithë fmive, në sos fshatin e fmive dhe gjithë ekipës, uh, ju uroj festat e fund vitit, ju uroj një uh, vit të mbarë të sukses Dhe pse jo të keni sa më shumë gëzime e hare e lumturisë